Gati 35 minuta për para se të vdiste. Punën ja braktisi autobuzi atë mbrëmi. E rruga e kthimit, që njëlloj e largoi nga nana e vajzës vetë. Befas si ato surprizat, sy'dëshirë mu realizue, ktheu. E shtrënguem në dhuratën për gruan e zemrës. E ajo kohë gënjeshtare për në vatër të hatrit, si tijën të parë shtëpi bekuem me unazë e dashuruen zemër të natës. Me atë, zu u zbe nga pak papritun. Zun të ftjeloj në fundin deri në fillim edhe yjet. Shëndëroj me vedje i, si gjith'herë kur andron me surprizue andrat. Ndjeu të vraponte më shpejt se koha me mbrrit në kohë. Atëherë ktheu kokën për mas hanës e i foli vetit tu i heshtur. Po si kur fryma, të më pushoj së marrë një frymë. Nuk do bëhej ma në kohë, koha me u matë me jetë, e pudhja saj do mbeste një dhuratë pa te, me u dorëzuet. Mandej qeshi krejt ironi hapat që ta qonin ma shpejt tek ajo. Si tek ajo? Si për tek ajo? Ajo e bukura që e priste, filloj të lastoj nga larga frimi. Asa bukur duhet të qeshta ajo mbrëmje në sytë e saj. Një burr deshte dashuronte atë natë. Bindun se mund të me qëru e rësinë në sy. Por se rësinë vërtet, ishte kacavjerë përsi për parmakve të shtëpisë me të nëndritare. E ngrot mjalt një drit me perde të shveshun, kishte braktis të errin. E ishte ledhatue për nënqylimat për mbi plakat e ngrime. Që aji ngjiti. Gjithë frikt pa pjekun, stëvlisun me dashni, derin taka, si ankthi pjellun nga një martes pa qadër. Gëlltiti pa bza. Afroj let në nza. Prej në natërë arre, plot bord pa mbyllu në fund, nisën të vinin do heshta flak të ferrit, por si shigjeta të derdhu në vetëm, e të hluaj me helm me zat një burri, që nuk ishte zani i ti. Po, që nuk ishte zani i ti. U thyë njani krah i qjellit, krisi! Një vetëtimi shkrepin zemër të shpirtit, si shpat pa krye, i ra surprizës në sy, buqeta, duar dhe ndërkam, u këputën petalet, si pikat rëzue me ndërko të rathtare, mes danga qarqafesh, si hanza panadje, u erën botët, u zgjuen varet, u derdhen hijet mbi trëndafilat si gjak i zi ndër damar pa kry. E krejt nata zutë që mëndej ndër shkall. Dalun sa nje për dal, për herë të parë ajo e marë trahti. Trahti e pa mbrojtën. Ndër
plasat zemrës që krisi. Petalet e qetësis u vetëm mbytën në ulërimën e shpirtit që filloi të vlonte. E si tërbimi i verbimit të një djalli të ri, krejt si mordja që të mbyll djallin në sy, zunë me ardhë për i gjithka do lej lek të zi, të ndryshko ndër gishta, ndërthojnë, e ndërduar një vendim tragjik. Aqë sa me mujt krejt fillimin, me fund. Një burr, pak frymë para se me vdek, afroi të vritej atë natë. Kur, pa pritun, mas shpine një deru hap ma letë se rezja, si tishte një kra me flutur në shpinë, mes një pylli plot, për plot me korbaqen pa kra. Si palajmrua gjuhet Zotin ferr, parasyve të ti që u kthyen me shpejtësi një kulm drite, ndriçoi tana fillet e trëndafilleve që përna me si e drejta e koridorit para një urdhnit gabue me vazhdu. Shtremët. Gjithçka po ndodhte ma shpejt se ai. Ëngjëlli pa mbrojtur një burrit, me flokë si era ndër kam të zbathuna, si duart e etuna me përqafue një babë, duelt si djel në natë. Në një qjel me yjet fikun, e hapi krahët një dhanë frymës frymë, tu i hedh trupin e saj të vockëlet njomë, si mushirë, si mushirë mbi një arsye, pa vedi në nesër. Babi, babi ime më ka sjellur trëndafila. Një burr refuzoi të vritej atë natë.